Ish-presidenti Amerikan Donald Trump siguroi një tjetër fitore në garën brenda republikanëve, duke arritur të marrë të gjithë votat e nevojshme të Nevadës. I vetmi person tjetër emri të cilit ishte në flet votim, ishte Ryan Binkley, një pastor dhe biznesmen. Kjo do të thotë se Trump do të marrë të gjithë 26 delegatët e Nevadës, sistemi përdorur nga partitë për të përcaktuar kandidatin e tyre presidencial. Rezultatet fillestare të raportuara nga CNN treguan se ish-presidenti fitoi më shumë se 98% të votave, duke u drejtuar mbështetësve në Nevada, Trump tha: "Nëse fitojmë këtë shtet, ne i fitojmë lehtësisht zgjedhjet në nëntor." Donald Trump tani ka fituar garat në tre shtete, Nevada, Iowa dhe New Hampshire, duke i siguruar atij nominimin e partisë republikane për zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Sfiduesja vetme Donald Trump e mbetur në garë ishte guvernatorja e Karolinës së Jugut, Nikki Haley, kishte zgjedhur të mos merrte pjesë në grupin parlamentar të Nevadës dhe në vend të kësaj të paraqitej në votimin parësor të shtetit.